Tani erdhi momenti të zbulojmë një surprizë shumë të këndshme. Ai që do të vi tani është një artist i madh. Një artist që ja ka kushtuar jetën e tij skenës dhe ekranit. Mund ta them me plot gojë që ai është një kolos i humorit shqiptar ndër vite. Por është dhe shumë simpatik. Mirëprisni në skenë Sejfullah Myftari. Mirëmbrëma, Cege. Mirëmbrëma. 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 Pa dyshim, Eduard Rokiti e merituar. Cege, mirë se erdhe në Fustanella. Mirë se gjeta. Tani, lista e skeçeve tuaja është shumë e gjatë, por neve duam të risjellim në vëmendje sot një skeç të vitit 1982, Alo Ushnja. A, po. Alo Ushnja, ndërkohë, shikojmë dhe Ceken me kaçurela. Cila jam unë? Po pse, shtë në punë ty, se mos do bësh krushkim e muati. Aq një tjeta. Na me Lënora, po pushimit ku i kalove, maj, në Pogradec të trashigrosh me nuse. Jetë të lumtur, po prit më rëshok që ke lapa lapa të, po prit se të lithunë. Na me Lënora, po si i kërë mesi, ti le këto pëllë që telefon, ik më i lafazane. Ajde më rëshok foli, foli më rëshok se u lirua linja, si nuk e shok për shokje, ua, grua me zekaj trashtu kam parën. Po të kje baritone, maj, na me namo sunze, nga shtë pjesike, gjyshe si ta quaj, sa kuna ta keme, ua. Ao, Ushnja, Ushnja, më jep Munalin. Ao, Munalia, Munalia, ori moj, Munalia, ori moj, ori. Ceke, tani, unë mund të thrasë Ceke, se jemi dhe patriot, apo jo? Në marrë që i povë, se po Ceke mjojnë, nuk mjojnë për Sejfullah Myftari. Po. Ceke, tani, qëfar moshe ke pasur në ato vite? 32 vjeç. 32 vjeç. Pikërisht 32 vjeç. Tani, gjithë jemi kurios të dim kush kanë qenë autorët e skeqit, regjizorët, ideatorët. Regjizorët ka qenë Sherimita dhe materiali shpoj Sherimitës. Dhe materiali au Ushnja, u paraqit të grupi aktorve dhe asnjëri nuk e pranoj. E mora unë, thash do të punoj unë. E punova, ja të regoj Sherit, si tipa të darë me zera, e përqeo, që ke tha të ashtë do të vendosin paruket. Tre centralisët, tre paruket të ndryshme. Mati, duhet themi që për kohën ka qenë risi kjo që një aktor të bëjt tre personajë. Absolute. Kjo ishte e veçanta, në atë kohë. Dhe është dhe natën e vititri në 31 në orën 10 e inqerek. E mbaj mëndësit është ti. Dhe duhet temi që ora 10 e inqerek për natën e vitit ri... Ishte eveniment i rrallë. Po, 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 po. Dhe mbas ju tha për vitit ri, të nesmen dalqën, si zakonisht në qytet... Këtë duhet të të pyesja, si ka qenë dita jote e nesmen për ty? Ka qenë një befasi e jashtëzakonshme. Në atë periud, ishin aktor shumë talentuar, si Tolen Banushi, Koçët e Volja, Emerat, Fadilasa, atje e tjere, të përshin një korëfem shumë madhë artistësh. Dhe aji material mua të nesmen më këbëri të njojtë në gjithë Shqiprinë, ekrani, aji televizion, aji Ushnja. Që duhet temi nga që në treg kanë qënë dhe këto emra që ju i përmëndët, emrat më dhejnë të humorit, ishte e vështirë për të dalë dhe për të... Në mënyrë absolute, po. Në mënyrë absolute. Për aty momenti pasaj, filloj karirën në gjithjet. Po, në fakt, Ceke, nuk është batuta e vetë me kjo, Alo Ushnja, e cire ju ka bërë që t'ju haroj e emri në thonjësa. Po, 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 është dhe hypë gjithë. Po, hypë gjithë që e njohim të gjithë. Ceke, neve kemi një surprizë për ty. Ne skeqin Alo Ushnja e kemi risjel nga trupa e Fustanellës, po për para se ne ta shohim, do doja një mesaj nga ju për brezin e ri të humorit. Mesajë ishë kjo, punë dhe vetëm punë, unë i kokëm, punoni, ashtë të agrëllik, ashtë të mëndëmatsi, jo fry, jo bëvë, punë dhe vetëm punë. Unë i kokën e shikoni punë të tua. Hypë gjithë! Hypë gjithë! E ndjekim skeqin e risjel nga aktorët e Fustanellës. Në këmë e shkimë.